të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës. Lajmin e mirë për Kosovën dhe imazhin e saj e sollëm ne. Kosova vitin e kaluar u rëndit në top 5 vendet reformatore të të bërit biznes. Ne fuqizuam prodhimin vendor dhe I dham identitet ekonomik shtetit të Kosovës. Ne nxorëm kryetarën e parë femër në historinë e Kosovës. Na Kryjmë punë.